Unë jam Flamur Shalën nga firma Focus Strategi GmbH në Lucern dhe japim sim online në matematik. Në vidin në kaluar kem kontrolu nëse drejtza G dhe H e kanë një, do thot nëse kryzohen, do thot e kanë një prerje, apo janë njësoj, apo paralel. Kësoj radhe kemi drejtzen G dhe I, të cila dojmë I kontrolu. Drejtza G definohet në këtë njërë, YG, na, do më thonë konat, 1 pjestu për 2x, plus 4, dhe këto e kemi rastin e dytë, y drejtëzi, 2 pjestu për 4x plus 4. Zavendësojmë y-in me funksionin në tyre, dhe kemi këto 1 pjestu për 2x plus 4, barazi me 2 pjestu për 4x plus 4, dhe thëtë, po e shojmë, janë të njejta, pasi këto, kjo thjeshtëzohet në x pjestu për 2 plus 4, dhe në tjetër në anë kemë gjithashtu x pjestu për 2 plus 4, I largojmë nga të 2 anë 4-shin, dhe kemi x pjestu për 2, barazi x pjestu për 2, të 2 anë të multiplikojmë me 2-shin, dhe kemi x barazi x, dhe x barazi x, dhe thëtë, pjestu për do më thonë, multiplikojmë të 2 antë, dhe të të kemë këto, pas e kemë multipliku të 2 antë me 2, e kemë këto, dhe të të, x barazi x, për gjdo x, kemë këto, yg është x barazi x dhe në tjetër anë yi, dhe thot nëse kem një x të përbashkët dhe atë x e fusim në yg rezultati këti dhe më thonë dhe tjetë barazi me yi nga x dhe thot e kemi këto plot zgjidhje dhe thot për çdo x e kemi të njëjtën zgjidhje si për drejtëzën G, por dhe për drejtëzën I, që do të thot, kemi këto drejtëza G është barazi me drejtëzën I.